Energjia nga dielli është drita dhe nxehti që absorbojnë përmes teknologjive të ndryshme dhe e kthejmë atë në energji të dobishme. Efekti fotoelektrik mundëson konvertimin e energjisë diellore në energji elektrike përmes qelizave fotovoltaike, të cilat janë pjesë përbërëse e paneleve solare. Deri në fund të vitit 2020, në gjithë territorin e vendit janë instaluar mbi 17 MW, bazuar në shfrytëzimin e energjisë fotovoltaike. Kjo vjen si rezultat i zhvillimit të teknologjisë fotovoltaike, uljes së kostos të sistemeve solare dhe futjes së kornizës ligjore, e cila rregullon dhe promovon shfrytëzimin e burimeve të ripërtritshme në Kosovë. Kapacitetet e instaluara i takojnë 3 kategorive kryesore, duke filluar nga projektet të cilat përfitojnë nga skemat mbështetëse, si generator të cilët shesin gjithë prodhimin në rrjet me tarifa nxitse. Generatorët e vegjël për vetë konsum, me të drejtë të futjes së tepricave në rrjet, dhe generatorët që prodhojnë energji ekskluzivisht për të përmbushur nevojat vetanake. Janë instaluar dhe shumë punë dikun në shkurtin e vitit të kaluar. Kapaciteti instalues dhe e drejta e cila mbulohet me fitim tarif është të drejtën e kom për 400 kW. Të instaluara janë diçka më shumë. Jemi në atë 10 MW që në parë që qeveria e Kosovës ka dhënë me fitim tarif. Unë kom ble 100.000 m2 tokë. Kom bojë infrastrukturën, e kemi lëshuat obligimin që të sasinë energjisë të cilën e kemi pas të lejuar nga zyra e rregullatorit të energjisë. Strukturën primare e kemi krye, kemi lënë në rezervë, që nënkupton trafostacioni, linja, ku bëhet kyçja e energjisë. Domthonë është e te dimensionuar, është e lënë në rezervë për shtimin e kapacitetit. Përndryshe, në të ardhmen, me ose pa fitim tarif, unë do të shtoj kapacitet. Tarifat nxitse për herë të parë në Kosovë janë aplikuar në vitin 2015 dhe deri në vitin 2019 janë implementuar gjithsej 6 projekte, duke përmbushur kështu cakun prej 10 MW për shfrytëzimin e burimeve të ripërtritshme nga energjia solare. Generatorët e mëdhenj fotovoltaik kanë përmbushur kërkesat për teknologjinë e përdorur, si dhe kapacitetin për secilin projekt, jo më të madh se 3 MW. E gjithë energjia e prodhuar nga këta generator i shitet operatorit të tregut të energjisë, bazuar në kontrata 12 vjeçare, me çmim të caktuar me tarifë nxitse. Fitim tarifat kanë pas rol kyç që ne të investojmë në këtë fushë, në sektorin e energjisë së ripërtritshme, meqense se na kanë motivu për shkak se kthimi i pjesëshëm i investimit përshpejtohet përmes fitim tarifave. Projekti përfshin një hapësirë për 10 hektar, e ndarë në 2 pjesë, njëra pjesë për 3 MW të birrapeja, ndërsa tjetra për 3 MW të frigofood. Arsyeja pse 2 kompanitë kanë vendosur që të investojnë në një lokacion të përbashkët ka qenë që të minimizohen kostot, pra infrastruktura e njëjtë të përdoret për 2 projektet. Qëllimi vetëm i investimit në fushën e energjisë së ripërtritshme është që të përmirësojmë performancën tonë mjedisore si 2 kompani, duke neutralizuar kështu lirimin apo emetimin e karbonit në atmosferë. Megjithatë, ne mendojmë që kufizimi prej 3 MW që na është bo, nga zëraja është i padrejtë, meqense si kompani ne konsumojmë më shumë energji se sa që prodhohet në parkun solar. Andaj kemi interes dhe synojmë që në të ardhmen të vazhdojmë investimet në fushën e energjisë së ripërtritshme. Këto investime fillestare të sektorit privat janë mundësuar me politika dhe skema mbështetëse. Bazuar edhe në udhëzimin administrativ që ne kemi përcaktuar si qeveri për caqet e burimet të ripërtritshme, atëherë zyra rregullatorit ka përcaktuar edhe tarifat nxitse. Kjo është bërë për arsye se të tërhiqen investimet më lehtë, në mënyrë që të kem një zhvillim më të hapshëm të sektorit të burimeve të ripërtritshme. Deri me tani, muj me thonë që ka pas një zhvillim
shumë të mirë të sektorit të burimeve të ripërtërishme, sepse kemi projekte që janë vetëm në operim, ka hidrocentrale të vogla që janë dikun 61 MW të reja, pa ato ekzistuese që kanë qenë ma herë që janë edhe tani 49.08 MW. Kemi projekte të energjisë e erës që janë 33.7 MW të instaluar dhe projekte nga energjia solare apo panelet fotovoltaike që janë dikun 10 MW të instaluar. Korniza aktuale ligjore dhe regulative një disa lloje të projekteve fotovoltaike. Llojet e projekteve që mbështeten në sektorin privat janë zbatuar, përfshir instalimet e gjeneratorëve me tarifa nxitse, gjeneratorëve për vetë konsum apo prosumatorët dhe instalimeve jashtë rrjetit. Sektori privat, investitorët, prodhuesit dhe instaluesit kanë qenë shtytës në formësimin e kësaj industrie të re në zhvillim. Është shumë interesant se në vitin 2010 kur kemi fillu si biznes, kena pas shumë vështirësi për arsye se nuk ka pas treg. Edhe një farforme ne kemi qenë si një mekanizëm i cili i ka promovu këto vlera edhe i ka promovu këto lloj teknologji. Fillimisht njerëzit e parë apo kompanitë e para të cilat ju kanë adaptu ose e kanë shfrytzuar këtë teknologji kanë qenë njerëz të cilët janë kon fanatik të kësaj industrisë apo industrisë së kursimit me fokus në solare. Trendi ka shku çdo vit duke ra, edhe kjo mundson tash e bën më atraktive kthimin e investimeve. Sot, nëse një biznes investon në energji solare, kthimi i investimeve shkon afërsisht 7 vite. Pra është një kthim i mirë i investimit edhe i shpejt. Sepse edhe në vendet tjera evropiane ky trend pak a shumë është i kthimit të investimeve. Nëse në të kaluarën na është dashur shumë punë për të arritur tek një projekt potencial, tash është gjithçka më e lehtë. Vetëdijësimi i qytetarëve ekziston për shkak se arsyeshmëria ekonomike e investimit është aty. Ne nuk kemi pritur dhe nuk presim që në një vend ballkanik qytetari i fundit të jetë shumë koshient për mbrojtjen e ambientit, dhe gjithmonë kemi thënë se këto teknologji do të jenë interesante kur financiarisht jenë arsyeshme për konsumatorin. Ne kemi arritur atë nivel, edhe pse në Kosovë çmimet e rrymës janë më të lira se në rajon, ulja e investimit apo e kostos së investimit ka bërë që tani më për çdo qytetar të Kosovës, por edhe për çdo biznes, ky lloj teknologjia apo ky sistem fotovoltaik të jetë i arsyeshëm ekonomikisht për ta. Tregun jemi detyruar faktikisht me punu edhe me e kriju një farë mënyre. Ka pas disa incentiva të vogla që nuk kanë funksionuar në fillim. Mirë po është dashur në fillim komplet me u marr jo me marketingun tonë ose me gjetë klient, por është dashur me u marr me pjesën se qysh me e adaptu ligjin që me mujtë sistemet fotovoltaike me qenë sa ma fizibile për bizneset edhe për konsumatorët e energjisë në Kosovë. Tash nuk është sekund 2007 kur njerëz nuk kanë pas njohuri, por tash cilëherë njerëz kanë më shumë njohuri në këtë drejtim, ku ne jemi më afër klientit, edhe për ne është më lehtë për me bë biznes apo për me sqaru, sepse në rast se një klient vjen tek ne, dikon për 50-60% është i gatshëm edhe din se për çfarë duhet një panel fotovoltaik. Para 5 vite ka filluar Ministria e Bujqësisë jep grande bujqëve dhe aty kemi një klientel jashtëzakonisht të mirë, për shkak se ju duhet o për ujitje, o për drita, ose për ndonjë kamerë, për një vëzhgim të baktive ato ku i kanë dhe nuk i kanë mundësinë me pas një njeri në stop aty, por teknologjinë për shembull që mund edhe nga lart me përcjell se çfarë po ndodh tek ta. Me qëllim të zhvillimit fillestar, sektori fotovoltaik
ka marrë një shtysë nga shteti dhe donatorët edhe përmes mekanizmave tjerë, subvencioneve. Kjo lloj mbështetje ka rezultuar me projekte të shumta me një spektër të gjerë të përfituesve. Ka qenë edhe një ndihmëse e jashtëzakonshme e Ministrisë Bujqësisë, e cila në bashkëpunim me Bankën Botërore kanë pas si qëllim nxitjen e këtyre investimeve. Pra çdo fermer që ka synu me investu në bujqësi e ka pas edhe si kriter ose ka përfitu pikë ma tepër në rast se ka investu edhe në energji solare. Kjo na ka ndihmu neve dhe ka qenë një katalizator shumë i mirë i zhvillimit të kësaj industrie në tregun e Kosovës. Elementi i parë është ekonomik, se bujqësia duhet më trajtu si biznes, si çdo biznes tjetër që punon për fitim, për profit. Elementi i parë është kursimi. Do thotë përmes instalimit të pajisjeve të ripërtishme, fermeri kursen pare. Ndërsa elementi tjetër shtesë është mjedisi, rujtja mjedisit. Bota moderne ka investuar në energji të ripërtishme, se është një shprehje në bujqësi që shfrytëzimi i bujqësisë në kushte të mira mjedisore. Ky është motivi ndoshta që na duhet me promovu në vazhdimsi, pa e dëmtuar mjedisin. Edhe ajo që ne synojmë të amën, që me shëndru prodhimtari intenzive bujqësore në prodhimtari organike, ekologjike, një prej faktorëve që kontribon këtë proces është investimi në energji të ripërtishme. Sektori i bujqësisë ka vënë në funksion energjinë diellore për ujitje, ndriçim, ftohje apo magazinim të produkteve bujqësore. Në shumë raste, këto instalime janë jashtë rrjetit dhe vënë në funksion procese të pazëvendësueshme, sikurse ujitja. Për një bim kornishan gjatë prodhimit, mas pak të 4 litra ujë ka nevojë për me prodhu. Deri sa të hinë prodhim, 2 litra. Nëse milën 10.000 bim, here 4 litra ujë, çfarë sasi e madhe ujë është e nevojshme për me majt prodhimin. Në vitin 2015 arrim që të furnizohem me këtë sistem të ujitjes, pra me pumpë, edhe me 4 solare, pra me 1 kW rrymë, të cilin e shfrytëzojmë pumpa për ujitjen e një sipërfaqe dikon 1 hektar, varet për viti dhe ka edhe 1 hektar 20, 1 hektar 30. Me futjen në punë të kësaj pumpes, na kem arrit që prodhimet tona të jenë ma konkurrent, për shkak kemë ra me çmim, për shkak se s'kem habo harxime as lanë djegëse, as në energji elektrike. Në vitet e fundit, me përkrahje nga Ministria e Bujqësisë, mbi 1.000 ferma kanë instaluar sisteme solare. Si dhe në të njëjtën kohë, janë 10 kompani agropërpunuese, të cilat prodhojnë energji solare për vetë konsum. Një pjesë e mirë e tyre gjithashtu ka përfituar nga subvencionimet e ndryshme. Me solar jemi të pajisur, në total, aktualisht i kemi diku rreth 75 kW. Kjo u bë në 2 faza instalimi i paneleve solar, tuaj pa rritjen e kapaciteteve dhe rritjen e kërkesës për energji elektrike, normalisht kemi vazhdu me rritje të prodhimit të energjisë me solar. Muj me thonë që na me 75 kW që ne kemi të instalu, na mujna me imbulu një 20% të kërkesave tona të energjisë. Shpenzimin në të energjisë na i bojnë depat. Normalisht na me mujt me arrit me imbulu që depat mos me pas nevojë për energji nga rrjeti, sigurisht kish me qenë një benefit goxha i mirë dhe një ulje kostove mujore goxha të mira për vetë kompaninë. Mbështetja publike për grant është 60%, është mbështetja bazë e investimit, ndërsa 40% që është mbështetje private, dhe më thonë bashkë financim nga vetë fermeri. Në total të numrit të fermerëve të cilët kanë përfitu grant, dhe më thonë 40 deri në 50% fermerëve kanë investu në energji të ripërtishme. Në 2014, totali i mbështetjes publike për investime në energji të ripërtishme rreth 533.000 euro, ndërsa në 2019 ka rrit në 644.000.
Kështu kësajna dhe investimin privat që realizohet nga fermerët, do thotë realisht totali investimit baza vjetore për energji të ripërtishme arrin deri në 1 milion euro në baza të një vitit. Me forma tjera të subvencionimit të sektorit, kanë përfituar institucione të cilat kanë rritur eficiencën e objekteve që i shfrytëzojnë. Pasi që objekti komunal është objekti i ri dhe ka 2 vite që kemi hyrë këtë objekt të shfrytëzuar këtë objektin e ri, atëherë kemi menuar që duke pas parasysh se materialet që vendos këtë objekt janë shumica eficiente. Fillu nga fasada, ndriçimi LED e pajisje tjera, atëherë kemi menduar që konsumin e energjisë ta zvogëlojmë për rreth 12%, baza analizave që ndalë. Atëherë kemi aplikuar në Agjencionin e Eficiencës së Energjisë me projekt. Ne kemi dashur ta instalojmë një sistem më modern, i cili nuk është duke aplikuar shumë, që u konë risi për komunën e Obiliqit. Jetë gjatësinë e ka 25 vite. Nëse llogaritet për 25 vite, kursen komuna me çet investim që ka bërë rreth 19.000 euro. Me themelimin e Qendrës së Inovacionit dhe Ndërmarrësisë, erdhi deri tek ideja e projekteve të cilat e begatojnë universitetin. Një ndërto ishte edhe instalimi një mini solar power plant, sikurse që është ky tek në Universitetin e Mitrovicës, i cili përbëhet prej 280 paneleve solar dhe me një kapacitet prej 85.4 kW. Qëllimi i këtij projekti është tridimensional, kisha me e quajt. Pra arsyeja e parë e themelimit apo e vendosjes apo instalimit të këtij sistemi është ambiental apo mjedisor, ku ne përmes këtij projekti në një farë forme kursejmë emetimin e dioksid karbonit në masën prej 101 ton apo ekuivalentisht me 95.000 kilogram dioksid karboni. Aspekti i dytë është ai financiar, ku mundemi me thënë që i kursejmë universitetit prej 9.500 deri në 10.000 euro shpenzime në vit, dhe aspekti i tretë është ai studimor, ku studentët tanë kanë mundësi që të hulumtojnë mënyrën e funksionimit. Edukimi i gjeneratave të reja është i shumëfisht në këtë organizat, nga kujdesi për kafshët, riciklimi, por edhe ndikimin që energjia ka në mjedes. Një prej synimeve kryesore të organizatës është edhe arritja e një shkallëve të qëndrueshmërisë financiare kryesisht. Kemi punuar këtë drejtim, vetë drejtimi i qendrës për edukim mjedisor ka pas këtë synim, pos edukimit që e thanë si një prej synimeve bazë edukimit mjedisor, ka pas edhe një synim tjetër që të na mundson të krijojmë tyra që ne të mund të vetë financohemi. Sigurisht që investimi i BAM në panelet solare do të ndikon në arritjen e këtij qëllimi. Në vitin 2018, me përkrajet një banke, kemi investuar në 30 kW panele solare. Jemi licencuar nga ZRE-ja, afërsisht gjatë vitit 2020 mesatarja e shpenzimeve të energjisë elektrike ka qenë diku mes 700 dhe 800 euro në muaj, dhe me këtë projekt, po edhe me një projekt më të vogël pak për të shtuar sasinë e paneleve solare, ne në vitin 2021 synojmë që kostot e energjisë elektrike t'i sjellim në zero. Do të jemi në gjendje të prodhojmë 100% energji nga panelet solare. Duke filluar nga viti 2013, sektori privat ka zgjedhur fotovoltaikën si burim alternativ i energjisë, me qëllim të rritjes së sigurisë së furnizimit apo si mas për uljen e kostos operative. Me avancimin dhe zvoglimin e vazhdueshëm të kostos të teknologjisë, sektori privat deri më tani ka implementuar më shumë se 200 instalime fotovoltaike.
Këtu dominojnë sektorët e prodhimit, qendrat tregtare, depot e distribuimit, bujqësia dhe investime tjera private. Koncepti jonë do më thonë është i parapam që gjatë gjithë ditës, pavarësisht s'ka konsumator, drita duhet me qenë gjitha të dhezuna. Ty marë parasysh këtë rast edhe klimatizimin, ventilimin, ngrohjen, ftohjen, normal që shpenzimi shkon bukur shumë. Solaret para 10 vitesh ku na kemi menu mi fut për të parën herë, atëherë kanë qenë shumë të shtrejta dhe nuk e ka vlerë. Kthimi i investimeve në atë kohë nëse s'gaboj ka qenë diku te 15-20 vjet. Duke qenë që kthimi i investimit në këtë kohë me solar panelat e gjeneratave të reja shkon dikun për neve të paktën prej 5 deri në 7 vite. Përderisa ki garancion në panela solar që është dikun 25 vjet nëse nuk gaboj, edhe në invertor që është 10 vjet, gjithsesi nëse njeri ka mundësit, ka arsyeshmëri me bo këtë investim. Na kemi bu një analizë që sidomos gjatë mujve të verës, ku dilli është i bollshëm sidomos në Kosovë, atëherë na bojmë një kursim plus minus 50% të energjisë e prodhojmë vetë. Ndërsa gjatë këtyre mujve që janë tash pak më dopt, dikun prej 20 deri në 30% muj me thonë në mujt e dimit. Ky biznes apo konsumator i takon llojit të gjeneratorit fotovoltaik që prodhon energji për vetë konsum. Nuk ofron tepricat e energjisë në rrjet dhe vazhdon të varet nga rrjeti për të plotësuar nevojën për energji. I njëjti parim vlen edhe për anvizrit. Një lloj tjetër i gjeneratorëve për vetë konsum janë prosumatorët, të cilët plotësojnë nevojat e tyre për energji nga sistemi fotovoltaik dhe rrjeti. Njësori dykahori mundson prosumatorëve futjen e tepricave të prodhuara në rrjet. Bazuar në marrëveshjen e prosumatorit me furnizuesin, prosumatorit i lejohet shfrytëzimi i tepricave të energjisë në periudhën kur sistemi solar nuk i plotëson nevojat e tyre. Prosumatorët mund t'i shfrytëzojnë tepricat e akumuluara deri në fund të vitit aktual kalendarek. Çdo furnizim shtesë nga rrjeti faturohet si për të gjithë konsumatorët tjerë të rregullt. Kompania Dekoriti ka 2 ose 3 vite e cila vazhdimisht po rrisim pjesëmarrjen në tregun e jashtëm, dhe njëna prej komponentave të cilat na lejon me qenë konkurrent është edhe kosti i prodhimit të produkteve tona. Për këtë arsye, e kemi patë arsyeshme që me u investu në burime 3/3 të energjisë, konkretisht në panela solar, por për momentin i mbulojmë 87% të nevojave tona për energji prej paneleve solar në mesatare vjetore. Është investim i qëllum, kalkulimet janë që dikun kthimi i investimit bëhet për 4 vite, ashtu që është e levërdishme si investim. Në njënën anë edhe në anën tjetër e mira është se ndërprerjet e energjisë shkaktojnë ma pak probleme në momentin që ke një sistem pak më alternativ të furnizimit me rrymë. Ajo që është e rëndësishme është se ne jemi në një zonë pak a shumë të rrethume me ambientin ku është shumicë stokë bujqësore, ashtu që gjithçka që është e mundshme edhe që është në fuqinë tonë për të minimizuar impaktin tonë në ambientin përreth, domethënë kompania e ka si princip ose e ka si urdhërfys të asaj se në çfarë drejtimi duhet të vazhdojnë me investimet, që të ndjek zgjedhje sa më ambientale për rrethinën ku jemi të vendosur. Organizata që janë aktive në sektorin e energjisë po punojnë për të ngritur vetdijen aty ku janë më të efektshme. Në këtë rast, në mesin e grave. Duke marrë parasysh rolin e femnës si konsumator të energjisë elektrike në veprimtarinë e Aveskut, kemi fut nocionin prosumer, i cili mund të definohet si prodhues dhe konsumues në të njëjtën kohë. Kjo veçanërisht ju dedikohet grave, ndërmarrëse apo atyre të cilat mendojnë të kenë biznesin e tyre në të ardhmen. Për këtë arsye, Avesku qëndron afër tyne për avokim dhe për shpjegim të gjitha informatave të nevojshme për mënyrën e aplikimit për të fituar një status të tillë.
që nga viti 2017 e deri më sot, zyra e rregullatorit për energji ka autorizuar mbi 50 prosumator me kapacitet total të instaluar prej 1.8 MW. Ky lloj i gjeneratorëve dominohet nga bizneset e sektorëve të ndryshëm, ndërsa anvisrit paraqesin vetëm 10% të kapacitetit të instaluar. Me eliminimin e kufizimeve ligjore dhe teknike për përfitimin e statusit të prosumatorit, ky segment pritet të ketë zhvillim të theksuar. Njëra prej qëllimeve tona është largimi i TVSH-s prej investimeve shtëpiake, për arsye se atë TVSH të cilën e ngarkojmë na klientin shtëpiak, atë TVSH ai kemë pas të parimbursuar, andaj kemë qenë një pengesë në si më thonë rritjen e dinamikës punës për shtëpi. Largimi i TVSH-s e bën kthimin më të shpejt për minimum 2 vite. 2 vite janë të mëdha për një investitor, për shembull për një kryefamiljar, nëse vendos me investu në energji solare, edhe interesohet për shembull tek ne i themi që kthimi i investimit shkon në 10 vite, automatikisht dekurajohet. Në rast se ne e kemi të larguar TVSH-n për këto investime, shteti do të përfiton. Ky interesim jemi bindur që do të rritej shumë, edhe në një farë forme krejt cikli i ekonomisë do të përfiton. Procesi është me të vërtetë i vështirë. Është jashtëzakonisht i vështirë, edhe burokratik. Kalojmë në disa procedura që realisht ose logjikisht janë të panevojshme, kurse si konsumatori dekuriti që i ka 100 kW, si një konsumator me 3 kW duhet me kalu në të njëjtat procedura burokratike. Do të prej një leje komunale, pastaj një procedurë ma shumë se një mujore të KEDSi, pastaj autorizimin në ZRE e cila duhet më prit mbledhja, pastaj mundë më rreziku nëse njëri prej anëtarëve të bordit nuk ka mandat, duhet me prit. Këto janë procedurat cilat ka njëherë për ndikojnë edhe në kredibilitetin tonë si kompani, pasi që klienti nuk është pjesë e procedurë, por na i bojmë për to. Mirë po vonesat asnjëherë janë shumë vështirë gjithmonë me u arsyetu. Nga viti 2017 në Kosovë ekziston, apo është në fuqi një rregull, e cila i mundëson qytetarëve, por dhe bizneseve të vogla dhe të mesme, instalimin e paneleve solare përmes një skeme të quajtur net metering apo matja neto. Çka do thotë kjo skemë? Nëse dikush instalon panele solare fotovoltaike në kolb dhe në një moment caktuar është duke prodhuar më shumë energji se sa që është duke konsumuar, ka drejt që energjinë e tepërt t'ia hudhë rrjetit apo t'ia jap rrjetit, dhe në fund muajit bëhet barazimi i energjisë që është dhënë rrjetit dhe energjisë që është marrë nga rrjeti dhe të paguhet vetëm diferenca. Përmes kësaj skeme ne kemi realizuar gjitha projektet sepse në këtë formë evitohet nevoja për instalimin e baterive që rrit shumë kostin e investimit. Për momentin, legjislacioni në fuqi ka disa kufizime që na vështirëson të zhvillojmë shumë projekte. E para, i pamundson bizneset që janë të kyçur në tensionin e mesëm, ku aty bëjnë pjesë shumica konsumatorëve të majtë energjisë elektrike, që të instalojnë panele solare përmes skemës net metering apo ndonjë skeme tjetër. Dhe e dyta, kufizohet kapacitetin e 100 kW. Pa marrë parasysh sa ke konsumin, sipas legjislacionit në fuqi nuk mund të instalosh më shumë se 100 kW për nevoja vetanake. Një biznes në Kosovë nuk ka të drejtë me instalu më shumë se 100 kW ku mund të bëjnë ndrrimin e kilovatit. Domthonë kjo është një pengesë ku për neve është pengesë shumë e madhe për të bërë biznes, sepse ka biznes në Kosovë ku janë të interesuar të instalojnë 200, 300 apo edhe gjysmë megavati, sepse ata e dinë fort mirë që gjatë ditës kanë një shfrytëzim jashtëzakonisht të madh të energjisë elektrike dhe ju duhet për shembull një gjysmë megavati, dhe në këtë rast është një handicap shumë i madh nga ZRE-ja bashkëpunim me KEDSin apo KEK-un në atë kohë, është një e padrejtë shumë e madhe në karshi neve si për me bë biznes dhe karshi atyre që donë të investojnë në këtë drejtim që ta eliminojnë për shembull CO2-shin edhe ta kursejnë xhepin e tyre.
Ja Solar është themeluar në vitin 2015 dhe ka filluar me prodhimin e paneleve solare fotovoltaike në vitin 2016. Komplet teknologjia instaluar vjen nga Gjermania dhe Zvicra dhe për momentin jemi duke prodhuar panele të dy tipeve, monokristaline dhe polikristaline. Teknologjia aplikuar tek ne është e trendit fundit botëror dhe po provojmë vazhdimisht që të ndjekim zhvillimet teknologjike në mënyrë që të jemi hap edhe me konkurrencën. Ja Solar ka qenë prodhuesi i parë në vendet e rajonit, përfshi Kosovën, Shqipërinë, Maqedoninë, Malin e Zi dhe Serbinë. Një prej sfidave kryesore të kompanisë nga ditët e para ka qenë edhe stafi apo burimet njerëzore, duke pasur parasysh që kemi të bëjmë me teknologjinë e fundit. Për momentin kemi të punësuar permanent rreth 50 persona, si dhe instalues rreth 20 persona. Profili kërkuar nga ne është kryesisht inxhinierik, dhe si brum kryesor të kompanisë kemi inxhinierë që dalin nga Universiteti kryesisht i Prishtinës apo nga një universitet privat me profile teknike. Ja Solar është 100% pronësi kosovare. Si biznes, përpos që prodhojmë panele fotovoltaike, merremi edhe me shitjen dhe instalimin e komplet sistemit fotovoltaik me sistemin Qelsa-Ndor, që i bjen duke filluar nga faza e projektimit, instalimit dhe komisionimit të një sistemi fotovoltaik. Energjia solare që mund të vihet në funksion ndryshon nga vendi në vend. Këto e përcaktojnë faktorët si gjeografia, koha dhe hapësira në përdorim për të kapur këtë energji. Pozicioni gjeografik i Kosovës dhe faktorët tjerë ofrojnë kushte të mira për shfrytëzim të energjisë solare, për prodhim të energjisë elektrike dhe termike. Çdo kilovat i sistemit fotovoltaik në Kosovë prodhon mesatarisht 3.7 kWh energji elektrike në ditë, ose rreth 1350 kWh në vit. Ky potencial është atraktiv pasi që mundson kthimin e kënaqshëm të investimit brenda një periudhe të arsyeshme kohore. Një model unik i investimit me disa lloje të instalimeve është kompleksi hotelier Onyx në Banjë të Pejës. Kompania është një nga generatorët e mëdhenj që prodhon energji për rrjet me tarifë nxitse, si dhe ka investuar sistem solar për vetë konsum. Na këtu objekti i kemi privatizu dhe i kemi renovu, pothuajse. Gjatë renovimit kemi ardhur në kontakt me USAID-in, cilët na kanë preferuar që të him me një investim për 500 kW ose gjys megawati me energjinë solare. Ku i kem realizuar projektet, një administrat ma hamendësve ka qenë për 27 leje të ndryshme, mirë po e realizuam atë 500 kW, 120 i realizum për nevojat tona, edhe ajo funksionon. 3-4 vite, pothuajse funksionon në rregull, ndërkohë ka ardhur deri te lirimi edhe i panelave. Pastaj, gjatë renovimit, kemi ardhur që këto farë kulme nalë cilat janë, si i thuja, kot, na i shfrytëzuam edhe të i vejmë panelet, ku na shpenzojmë si shpenzus na personal, si shpenzus mëdhej të rrymës të energjisë, i kemi instalu pothuajse vetëm për nevojat tona. Arsyeja është që nuk patëm llogaritë që tash him në dokumentacion komplet, pothuajse sikur atje 27 por dokumenta që të pricat të hynë në sistem. Mirë, po na i nxejmë që ka nevojë ujnat, disa pjesë tonat edhe tjetra pothuajse hudhet. Këtu janë një 250 kW, edhe 120 atje, do më thonë rreth 370 kW i kemi për nevojat tona. Vetëm 500 kanë met për rrjet, si kemi kontratin e rrjetit. Të gjitha këto investime janë vetëm fillimi i diversifikimit të gjenerimit të energjisë në Kosovë.
Energjia solare është një nga burimet përmes të cilave Kosova synon të përmbush saqet e zotuara për pjesëmarrjen e burimeve të ripërtritshme në mbulimin e konsumit të energjisë. Deri me tani mund të them që pjesëmarrja e burimeve të ripërtritshme të energjisë në bruto konsumin final të energjisë, sipas Eurostatit që ne raportojmë për Agjencia Statistikave të Kosovës, është diku 24.9%. Mirë po, këtu hyn komplet edhe energjia e ngrojes, drut e zjarrit, duke marrë parasysh se ne si vend e shfrytëzojmë shumë druri në zjarrit për ngroje, dhe kjo ka kontribu që të rritet edhe të arritet targeti, do të thonë të jetë diku 24.9% në bruto konsumin final të energjisë, ndërsa sa i përket prodhimit të energjisë elektrike në Kosovë, diku 94.3 është prodhimi i energjisë elektrike nga qymyri, ndërsa 5.7 është nga burimet të ripërtritshme të energjisë. Me hartimin e planit për energji dhe klim, do të vendosen edhe masat edhe politikat e rejat, cilat na duhet të implementojmë gjatë vitit 2021-2030, duke bazuar në caqet të cilat ne dhe kemi mi vendosë. Kapaciteti total fotovoltaik i instaluar prej 17 megawattve paraqet një piknisje të mirë, por në bruto konsumin vjetor të energjisë elektrike është pjesëmarrje pa përfillshme prej 0.4%. Në mënyrë që energjia solare, e cila konsiderohet si burimi më i pastër dhe i qëndrueshëm i energjisë, të rrisë pjesëmarrjen meritore në miksin e energjisë, është e domosdoshme të implementohen projekte shumë më ambicioze nga ajo çka u prezantua deri më tani. Bazuar në rezultatet e hulumtimit me aktorët të sektorit, vret gatishmëri që në dekadën e ardhshme të përkrahet zhvillimi i projekteve fotovoltaike në vijim. Përmbyllja e ciklit të projekteve me tarifa nxitse, zhvillimi i rreth 50 MW të kapacitetit për vetë konsum në ambisri, zhvillimi i rreth 50 MW të kapacitetit për vetë konsum në objektet e sektorit publik, si mas për rritjen e eficiencës, zhvillimi i rreth 150 MW të kapacitetit për vetë konsum në biznese private, vazhdimi i subvencionimit të komponentës fotovoltaike në projekte të bujqësisë, zhvillimi i rreth 200 MW të kapaciteteve të mëdha përmes procedurave konkurruese, tender apo ankand, dhe trajtimi i projekteve strategjike të propozuara nga sektori privat. Potenciali është i jashtëzakonshëm i sektorit energjisë solare në Kosovë, nëse vetëm punohet shumë pak, do më thonë, në përmirësimin e këtyre procedurave, në bërnjen më të lehtë të autorizimit këtyre sistemeve për shkarkim rrjet, ndoshta edhe incentiva tjera edhe më të mëdha ose të ndryshme për konsumatorët e energjisë, atëherë kish me qenë mundem me thonë që kish me bënë një bum ky treg këtu i energjisë solare, i cili atëherë kish dhënë rezultate edhe në punësim më të madh, edhe në arritjen e targetave për mbrojtjet mjedisit edhe shumë gjëra tjera. Nëse me diçka ja kalojmë Gjermanisë, atëherë ja kalojmë me ditë me diell. Kosova, sa i përket radiacionit diellor, edhe ditëve me diell i ka diku 240 ditë me diell, në krahasim me Gjermaninë, e cila i ka vetëm 100 ditë me diell. Edhe nëse keni rasti me vizitu Gjermaninë, shihni që kapitalizimi këtë me ditë me diell është në maksimum. Domthonë se cila kulm apo çati i përshtatshëm është i mbuluar me energji solare. Andaj kjo është një argument plus edhe shumë i fuqishëm me mu shfrytzu si indikator që me instalu sa më shumë energji solare. Për arsye se rezultatet, kthimi i investimit janë po ashtu edhe ndikimi në ambient janë pozitive. Në drejtimin tonë, çdo investim që bëhet, kthimi i investimit është i sigurt sepse rryma domthonë konsumohet. Domthonë, edhe në rast se 1 milioner ka investuar një biznes në Kosovë, investimi i kthehet dikon 5 deri në 6 vite dhe në këtë rast kuptojmë shumë qartë se ja vlen me investu në panelet fotovoltaik për shkak se pe dim në rast se ne investojmë 1 milioner mrena 5 vite mu ka është kthy investimi dhe unë shoh veten si mucha celular kompanisë kur para luftën në rast se ju kujtohen juve se çdo shtëpi ka pas satelita ose çdo banezë ka pas ka 2 satelita, unë shoh veten se në Kosovë ka me qenë çdo çati
e mbulune me panela fotovoltaik për shkak se kemi një rrezatim mjaft mirë në Kosovë. Është në trendet globale të investohet në këtë energji, pasi shumë shtete kanë caktuar dhe target, për shembull deri në vitin 2030 ose deri në vitin 2050 me zero emision të karbonit. Pra, ky trend besoj që duhet ndjeket edhe nga Kosova. Pra, presim që edhe këtu të ketë investime në këtë fushë, presim vendisim prej popullatës, mirë po edhe ne si komunitet i këtij biznesi, bëjmë thirrje popullatës që të orientohemi drejt energjisë alternative, për shkak se është e ardhmja edhe është më e lirë, më e sigurt edhe më e shëndetshme. Në dekadën e ardhshme, Kosova është e përkushtuar të diversifikojë portofolion e saj të gjenerimit, në përpjekje për të rritur pjesëmarrjen e energjisë së ripërtritshme në konsumin përfundimtar të energjisë. Kjo përpjekje do të kërkojë mobilizimin e qindra miliona euro investime të sektorit privat, bazuar në procese konkurruese dhe transparente, reforma të vazhdueshme në kornizën ligjore dhe rregullatore dhe forcimin dhe modernizimin e rrjetit elektrik, për të akomoduar kapacitete të mëdha gjeneruese, me ndërprerje dhe integrim më të mirë të prosumatorëve.